Fondacioni Kennedy në bashkëpunim me World Vision Albania kanë zhvilluar një aktivitet argëtues për fëmijët me aftësi ndryshe dhe fëmijët në nevojë me rastin e festës së 1 qershorit. Qëllimi i tyre ishte që në këtë ditë këta fëmijë të mos veçohen nga pjesa tjetër, por dhe ata të gëzojnë duke u argëtuar. Qëllimi i gjithë aktivitetit ishte që të gjenim një mënyrë për fëmijët për të festuar 1 qershorin. Edhe tham që të japim atij kësaj feste një fokus tjetër. Këtë radhë ne vendosëm që gjithë fokusi i festës të ishte për fëmijët me aftësi ndryshe edhe për fëmijët në nevojë. Për këtë arsye ne titulluam këtë aktivitet të rinj vet me të cilët Fondacioni Kennedy bashkëpunon, e titulluan Nata e 99 yjeve. Është një numër i paplot, por duke shtuar edhe këta fëmijë që shpesh herë i mungojnë festës, bëhet një numër i plot. Lehtësuesja e zhvillimit pra World Vision Albania Brikena Çushllari tha se ky aktivitet vijon në vazhdimsi të mbështetjes që ata ofrojnë për këtë kategori fëmijësh, si dhe si një formë ndërgjegjësimi mbi rëndësinë që ka të pranuarit aftësisë ndryshe prej familjarëve të tyre. Synojmë që sot më shumë se çdo ditë tjetër të qëndrojmë më afër fëmijëve me nevoja të veçanta dhe gjithashtu fëmijëve të cilët vijnë nga shtresat më vulnerabël të shoqërisë. World Vision është pranë këtyre fëmijëve çdo ditë në komunitetet e tyre, por sot duam që t'i gëzojmë ata më shumë si një ditë festive në jetën e tyre. Aktiviteti ishte ideuar në formë argëtimi për fëmijët e lojrat e ndryshme, si dhe u shoqërua me një koncert me këngë për të përshëndetur ata dhe prindrit, të cilët i shoqëronin vogulushët në këtë festë.